Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira. Allahun celle ve ala falendrojm, vetëm për të ndihmë dhe falë kërkojm. Lavdosa dhe bekimet Allahut qofshin me Muhammedin alayhi salatu vesselam, me familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërlozo kemi kaluar nëpër kapitile të ndryshme me tematika të ndryshme në lidhje me raportet që sipas udhëzimeve të shpallës duhet me ndërtu me prindërit. Dhe kemi thënë se kësaj kapitile Buhariu rahimullahi ka kushtuar vëmendje të rëndësishme dhe të madhe, nga se pikërisht nga kjo pikë, nga ky nivel i raporteve vazhdojnë tutje raportet e tjera. Do me thonë, nuk mund të flitit për raportet familjare, farefisnore, në qofë se nuk janë të ndërtuara mbi bazat shëndosha dhe nuk janë të qëndrushme raportet me prindrit. Nga se prindrit një ata që në lidhin edhe me pjesën e mbetur të familjes, të farefisit, por edhe të shëqërisë. Për këtë arsye, edhe është më nësi shumë që të kuptohen dhe të dijen mirë regullat që, si pas udhëzimeve të Allahut, përsaktojnë mënyrën e komunikimit dhe përsaktojnë mënyrën e ndërtimit të raporteve me këtë kategori të shoqërisë, prindret. Kemi kaluar në për kapitur ku është përmendur se prindret mund t'jen edhe të fes tjetër, feve tjera, mund t'jen mëkatar, mund t'jen qka do qoftë tjetër se musliman, por me gjithatë, mbetet obligimi i respektit, obligimi dhe gjyshmërisë brenda suazave të asaj që ka përsaktuar feja. Kreta e që është ma deri më tani, kryesisht e ka një emërues të përbashkët. Ajo është respekti. Donë respekt me pasë në i prindrëve. E ky respekt si manifestohet, pas të kemi folën, këtë mënyrë, në atë mënyrë e kështë më ratë. Por pa dyshim se ky respekt, ndërruazër, nuk është një kategori, nuk është një nivel. Ka nivele, nivele. Buhariu Rahimullah ta shkati një kapitin që nështë ta mund të konsiderohet niveli nështë ta ma i rëndësishëm i kujdesit dhe i respektit për prindrit. Ajo që të kujdeset fëmiju, i biri, e bija, për fen e prindit ti, për raport në prindit me Allahun të bare kotale. Domthonë, sikur që Allah e ka mësuar këtë fëmijë që të kujdeset për raport me prindrit, duhet që ky fëmijë edhe të ketë një lloj kujdesi të raport të prindit me Allahun të bare kotale. Normalisht, edukata e prindit ndaj fëmijës që të ketë raport me Allahun xhallahu ala, kjo është dimension tjetër, kjo është tim tjetër, është obligimi domosdoshëm i prindve. Mirë po, edhe fëmijët e kanë një lloj obligimi që në mënyrën që u takon atyre, nga niveli i tyre, të kenë kujdes për fenë e prindet e tyre. Prandaj, thot Buhariu Rahimullah, kapitina që fletë për prezentimin e islamit nënës së krishterë. Nona, mund më konë krishtere, edhe mi a prezentu islamin kësoj nona. Normalisht, nuk është përsevesh nona, po dhe babës, prindet, po nuk ka përsevesh më konë krishterë. Mund tjetë edhe fes tjetër. Apo? Mirë po, këtu ka ardhë për qëllim nona e krishterë, për shkak se edhe hadithin vijim, realisht ka të bëjmë me këtë qështje. Thot Ebu Hurere, radiallahu ta'ala anhu, nuk ndodhë që me dëgju për mua ndonjë hebrej që fot apo i krishter e që mos të më don. Në çdo i krishter, çdo hebrej që fot jehudi që dëgjon për mua ka më dashur. Mund të kjo pak e çuditshëm apo. Po të lexojmë transmetimin deri në fund, pastaj e kuptojmë për çfarë bëhet fjalë. Thot Ebu Huraira në vazhdim thot: "Inna ummi kuntu uridua alel islami fe te eba.
shumë kompozësh që nona ime të jetë në Islam, por ajo vazhdimisht refuzonte. E Buhurera transmetuesi një haditheve, shok i afërt i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nonën e ka pasë të krishtere. Thot shumë kundash i kjo nonë me konë në Islam. Thot por ajo e refuzonte. Thot një ditë për ditëve ja përsita prapë këtë çështje, ja prezantua prapë Islamin, thot por ajo prapë refuzoi. Kam shku tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe i thash: Udu Allahe leha, lutë Allahum për nonën të hem, bëtë dua që nënë hem të botë muslimane. Fedea të pejgamberi s.a.s. bëri lutje për nonën e Ebu Hurejrës. Thëtë dhe shkuva të kënona ime, me të regu se pejgamberi më ka bëtë dua për ty, në të këpërim si përgëzim. Thëtë me ku shkuva e kështë e mbyllë derë në shtëpisë. Dhe transmetimi ka arë se ajo domthonë e ka mbyllë dhe në shtëpi për shkak se është lamë rana. Edhe i ka thonë nga rana e buhurirës, përpara shtëpitë kanë qenë ngushta, të vogla. Kur ke një shtëpi që mund mi hin kit dhomë se është banjo këtu atë, ke një ti ka pasur këtë një me një vend atë. Andaj kur ka qenë duke u pastruar kam fshil derën në shtëpi atë. E i ka thonë e buhurirës, ja e buhurira, inni aslamtu. Unë e jem bërë muslimane. Në kjo karë mi thonë, pejgamberi ka bërë doa për ty, kjo hala parë të kënone e vetë, Allahu i është përgjish doa se pejgamberit sallallahu sëmë dhe ka uzu në e buharinë. Këtë pastaj, nëzitova e shkova të këpëgamberi sëmë me e lejmru për rastin, edhe i thash, oj, dërgur e latë, lutë Allahun tash, edhe për mua edhe për nonën temë. Kuptim të, tash të jemi stabile që nushme fi. Atëherë, pejgamberi s.a.s. bëri doa duke thonë, Allahume, o Zotë jem, robin tënë edhe nonën e ti, robin tënë e buhërerin edhe nonën e ti, bëri të dashur, dhe në kuptim fillimisht, o zaj në kuptim në të hadithit, dhe bëri të dashur për njerëzit. Bëri të dashur për njerëzit. Kjo të smitimi që ka përmen Bukhariu, rahimullah, edhe pse në hadithin të smitim muslimit, edhe në disa të smitim tjera ka ardhë për besimtarët, nuk ka ardhë për gjithësit për njerëzit, për ka ardhë për besimtarët. Por Bukhariu Rahimullah konsideron se kjo të smitim është i sakt, dhe me që është më i përgjithshëm, e ka përmenë. Do më anë me thonë se me i dashtë muslimant e buhurirën, është një vlerë, por me thonë me i dashtë njerëzit e buhurirën është shumë vlerë me e madhë. Qëka flet kjo rast i e buhurirës radiallahu ta'ala anhu? Filmisht të ndërru dhe zër, sikur që përmenda, më u kujdes për prindrit është nga vebrat më të mira. Na kemi të sekën të kaluar, ndë më thonë se prindrit janë porta e gjenetit. Ma thonë që ka njëri mund me fitu me ta, është shtirë shumë me fitu më njëra tjera. Për. Ma di edhe që ka hum me ta, është gati se e pa kompenzushme. Gjitha këtu kanë qenë transmitime që kemi folë për tonë të kaluarën. Mirë po sigur të kujdes është shkallë-shkallë. Nëse për të kujdes për prindit në aspektin material, në aspektin dunjas, do më mi ofru një jetë mirë, një jetë letë, veçanërisht kur ata tashmë janë në pleqëri, kur tashmë nuk kanë forcë mjaftueshme më u kujdes për vetën e tyne, e asë për tyrat e tyne mujore, kështu më radhë, më kujdes për ta është, pa dyshim, jo vetëm punë e mirë, por nga obligimet. Nëse këtë shpërblim njëri e merë, edhe me kaq rëndësi është më kujdes për dunjën e tyne, sa është më rëndësi më kujdes për ahiret e tyne, për fejnë e tyne. Normal, nuk mundë më kujdes për prindit tanë, sikur që prindit tanë mundë më kujdes për neve në kuptim fetarë, nga sa tenë më autoritet, të të bëne, më se bë, veçanërisht në fazën kur, realisht ndikimi është më i madh para se me kalu moshën madhore. Po edhe kur kalon moshën madhore, gjithmonë prindit mbeten autoritet. Fëmiu nuk mundet me autoritet me i trajtu prindet e tij, ngasë nuk ka autoritet mbi prindrit, nuk ka. E çu është me i trajtu në mënyrë të mirë, me urësi, me i lut. Shikoj sikurse e Ebu Hurejra radhiyallahu ta'ala. Dhe sado që çet reagimi i tyne nuk më e gdor kur. Ky është transmetimi thash që Buhariu ka përmendur këtu. Në transmetimet tjera është
se me një rast kur Ebu Hurera e ka ftu nonën e tij në Islam, ajo jo vetëm që ka refuzuar, se tu s'është përmend transmetim, por transmetimet e tjera është se jo vetëm që ka refuzuar, po ka fol keq për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ka qenë padyshim mëkat i madh. Por tu jetu në Medinë afër pejgamberit, asëm në kohën e pejgamberit më është pejgamberi, punë e madhe. Kaç ka qenë larg prej fesë. Megjithatë, me gjithë këtë largësi e këtë arrogancë, nuk ka ikur pesa e Ebu Hurera. S'ka ikur. Edhe me që ju kam shil dyrët e ti, fjalla, kshigla e ti, realisht pahas në vështë të shurët, në dyrët mbyllur. Prap s'ka ikur. Do, nuk e ka boj e bërë me ikur nga insistimi ti që nënë ati më bu muslimane, as arrogancë e nënës ti, as reagimi i vazhdushëm dhe refuzimi i nënës ti, po as mbyllat gjithë fedyrve, ka kërku dherë tjetër. Ku me shku, që ka me bo? Shkete pejgamber sëmë, s'pa ku po dua, po të e Rasulullah. Se dua e pejgamber sëmë, dua është të beçantë, specifike. Pa e shikoj këtë këmgullje, këtë insistim të Ebu Hurerës për uzim nënës vetëm. Pa e shikoj për dalimin që nësot dhe ka njerës. Leon, sa pak ju flasin, sa pak i këshilojnë, sa pak mirë me këtë qështje për uzimin e prindve, po edhe familjarë në përrisinjëm të, po në veç anë i prindve. Madje, madje, madje gjejmë njerë të se të domonë, ndoshta mezi, po dhe më kushtimisht mezi presin, që edhe me nëzirë gjukime ku në prindve. Këta s'falën këta, së qenë musliman, këta nuk jam për fesë, asë bënë dua, s'paku për ta, le që të kithirë, po gjykon dhe i tyne, ndërprin gjdo raport me ta, mbyll gjdo rrugë të komunikime ta, është patrim në kundërshtim me këtë që ka bo Ebu Hurera, radiallahu ta'ala anhu. Se kjo ka pas non krishtere, s'paku shmica të na i kanë prind, s'paku deklarativisht i kanë musliman. Mund t'ju mungon i praktik, mund t'keni një rand, mund t'keni para gjykime. Mirë, po do të bo sabër, me gjithë rrugë, mënyra, më u këshilu, e tjera, tjera që rrështë mirujt. Adin që ka dhe me thonë me i hupë prit në hiret, ose me hupë fmiu në hiret, shumë me madhe se me hupë në dunja, pëtëm. Që ka përshamu në dunja njerëzit që janë sprovu me familjar të pagjetur nga lufta. Është sprovu, Allah, është plagë që janë dhe për rjedhë. Nuk është letë për të familje që se të kanë humbër, më të dashën t'yne, dhe që i kanë humbër, për nuk dinë asë ka janë, asë ka i kanë varët. Është shumë me afshtirë se me i pa gjithë vdekur. Se e gjithë vdekur, kanë rrujet, i sigur të që kanë rrujet, e ka vorin këtu, dijet dhe më thonë, adresa e tjepëtën. Për nuk dinë fare ku është, sa është e shtirë? Në plagë, plagë e shëqërisë është. Në kora ati pa uzbardhë edhe fatit pa gjeturve. Sa është e fëshirë? Në dunjohës një gjonë. Mund tjetë e kohë përkëshme. Në heret, edhe vdes, po më nëjë prindja, fmiju, edhe e gjohë në heret, inshallah, bëtë njëna. Po me që të veç në dunjohë pëse ka u për fështira, para në upë në heret. Masë mujtë me e gjithë të këtë shpëtuarit, masë mujtë me e gjithë të gjendetlit, masë mujtë me e gjithë të falërit, nuk e gjithë. Fështirë. E në me mund maksimal, me tentu, me pësat ka mundësi njëri. Me metoda, me mënyra, me sabër, me konsulta, me gjithat ndryshme që realisht me pas një afërsi, në raport me ta. Edhe në qëfë se refuzojnë, edhe në qëfë se ndërsa flasin keq, ndërsa në reagimet caktura mund të flasin e fjallë që nuk duhet me thonë asni njërë, jo një musliman. Me gjithat, mos me hek dorë. Mos me hek dorë kur, si kërës ka hek dorë Ebu Hurera. Gjithashtu të ndërru, dhe shukaj Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu, sa ka qeni bindur në duan e pejgamberit alayhi salatu wasalam. A ka bëu dua pejgamberit? Allahu se këtë në duan e këtë njëtër. A i s'ka thonë, për shambull, bëni dua pejgamberit, tash të këqyrëm që përbohet, ja, ka shku me vrapu, dhe me ka thonë, tash ti e muslimane, s'push pa bu muslimane, se ka bëu dua për ti pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe ende pa shku, veç e ka gjithë nënën muslimane. Madi ka thonë, s'ka jahudia, s'ka krishter që së më dënë mua, thonë, ku e dinti, sa njëri në dunjotë, si ka thonë pejgamberi, sa më kështë apër. E diko është atë patin, sa njëri është krishterë, së dënë e buhërjet, apër. Nuk është kërë përqëllim në këtë hadithën, vëzër, që gjdo krishterë, gjdo e hudhje dënë e buhërjet, apër. Se ka njerë që i të në viti muslimane, së dënë e buhërjet, apër.
Po çdo njeri I cili është I zhveshur nga paragjykimet, nga ngarkesat. Dhe e një e burin kur ka qenë s'ka çfarë para dorë. Që është ka bëu Allahu të dashur me cilësitë e tij, me veprat e tij, me angazhimin e tij. Por çfarë fatkeqësi ka të atij të cilë se ka ndarë të burin? Pse se ka ndarë njerëz të burin? Pse e ka ndarë ka shumë arsye. Mjafton duaja pejgamberit për ta. Ama pse se ka ndarë të burin? Po shkak se Ebu Hurera është nga transmetuesit më të mëdhej të hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka njerëz të cilët si u pëlqejnë hadithet. Se hadithi të ndërun vëzër është kufizues I kuptimeve të Kur'anit. Jo në kuptim negativ, po I jep kahje, I jep orientim kuptimit të ajetit. Mëse pas hadithe, do me thonë shpeshe njerëzit, kështë mundësi me e shëndru ajetin në një fush pa kufi, qysh dënë me e kuptu, qysh dush kuptoje. Me I pa hadithi vjetë dhe tja, e ka këtë kuptim, qështë duhet. E njerëzit të cilët nuk kanë dëshirë me u kufizu me shpallje, por kanë dëshirë me lujt me shpallje, kanë problem serios me Ebu Hurera. Kanë problem se Ebu Hurera I demaskan njerëzit të tjilë. E ata në pamundësi me refuzu hadithin, me folë keq për pejgamberin e sëm, malet e kanë, me akuzu Ebu Hurerën radiallahu ta'ala. E silin transmitime, e silin raste, të satë realisht veç janë gritin namin e famën e Boris, e lërga soj me e, në mlesu e Boris. Dhe dashuria e besimtore për e Boris është dashuri e ibadetit. Dhe më honë, në nuk edhune e Boris radiallahu ta'ala anhu për faktin se kemi ndo një afërsi mitësore me te. Që ka në lidhë me Boris? Kurgjë. Kuptim gjakut, prejardhjes, dvendlindjes, gjuhës, kurës në lidhë. Por në lidhë që ka shumë me aforë se kjo. Lidhja e besimit, lidhja e pasimit, lidhja e mbrojtjes, fesë, kujdesit, e për këtë në duna e Ebu Hurerën. E fakti pëse për këtë arsye duna e Ebu Hurerën, realisht, dashurejën dhe ti është ibadet. Në ti e duna e Ebu Hurerën, Allahu Gjellohet shkullblen. Allahu Gjellohet shpërblen, pagun. Nga se dëshurien dhe I sahabeve, është pjesë e besimit ton, është pjesë e imanit. Nuk ka mundësi me e qenur imani një njërit, nëse nuk I dënë sahabet. Për kërësia, du me thonë të ndërëzër, që shka thonë të shmitë të tëri bëgërira, nuk ndodhë një musliman me një për mua me së më dashtë, mua në në temë, thonë. Dhe për me e ka ndashtë shumë bëgërirë, radiallahu ta'ala, nuk. Sa ka qenë gjallë, I kepë Allah bereqet, I kepë Allah sukses, I përnuan të nëndë. Cili sahabe ma shumë përmanë se Ebu Hurera. Ka me mira sahabe, që kur një t'juve si okëni një emnë t'ju, kur. Së t'bjen me një ato, veç me kohë studius, e me lezun biografit sahabe, së t'bjen me një ato. Ma di ka të transmitu të hadithë për të skeni për t'apë tënë. Së është I rallë, amna. është I rallë. Ama është e mundshme një musliman që dy derëse I kanë ngu veç në islam e s'ka një për Ebu Hurerën së është e mundshme problemër me të rëzru hadith ka thonë pejgamberi sa e pa thonë Ebu Hurera radiallahu ta'ala I da është me konë I pranum të ketë musliman dërsa për bereqeti doas pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam pasoj Bukhariu rahimullah të nërru vazër e pasoj me një kaptin tjetër që ka të bëjme Domthon, prap me temën e pamirësisë, po pas vdekjes së prindërve. Para kaptinëve të mëshme kemi pas, domthon një çështje pak problematike që ka trajtuar Buhari, që ka trajtuar Buhariu rahimullah, që ka me prindrit që vdesin e mosbesim. A kemi thonë me bëu dua me kërku falje e kështu me radhë. Këtë kemi përfunduar. Tash Buhariu rahimullah kthehet në binat normal, prind musliman. Prind besimtar kanë vdek, a vazhdojnë respekti dhe pas vdekjes? Pa dyshim se po. Pa dyshim se po. Andaj, hadithi i radhës është hadithi I Ebu Hurerës. Së punë është,
Në me kalu e buhërin, radi Allah ta'ala në hopë. Ose Enes ibn Malik, ta unë këni për në nesinë. Jënë transmitu së të majhë këta, të hadithet të pejgamberit, alehi salatu o sëmë. Hadith që ka përmen Bukhariu, rahimullah, në mund këtë kaptin, njëri për hadithet është i dopt, nuk përmenet, se nuk e ka zingjinit transmitu së të sakt, për një ka njështë që në të dopt hadith, për ndaj kalëm të hadithet që në sakta nga ona e djetarëve. E përmen e Bukhariu, radiallahu ta'ala anu një thënje ku thot turfa'u lil mejiti ba'de mautihi derajatuhu pas që të vdes besimtari pas që ka vdek ka shkun në hiret i ngritin derajat do më thonë ka vdek edhe e ka meritu një vel caktum po ku pas ku e po eshe që po ngritit në derajat e ahiretit فَيَكُولُ اَيْ رَبِّ اَيُّ شَئِنْ هَذَا e thot, o Zot, qka është puna e اَيُّ شَئِنْ هَذِي qa puna e këtë ndrejgjeve që pëngritëm فَيُقَالْ i thun وَلَدُكَ اِسْتَغْفَرَ لَك fëmiju e të po kërkon falje për ty po në keloni fëmiju mas teje që po lutët për ty po kërkon falje për ty e kjo po vënd që më të ngritë ndrejgjeve. Kjo është, Bukhariu Rahimullah ka përmen këtë rëzmetim si thënje të Ebu Hurerës. Mirë po të ndërruzat, ne regullë me mësu. O meni kër një sahabi i shquar, i njohër me dhije, si kurse Ebu Hurera, përmen gjëra të kësa natyre që kanë të bëj me të padukshme, ku e din Ebu Hurera, a i ngritë dhe reza nuk i din, ku e din? Nuk din e nga vitë ati, por e ka ngu nga pejgamberi sallallahu a sallam. Andaj, është thënje e Ebu Hurerës, po, e ka thunaj me një rast caktuar mirë, po, tratmanin e ka, trajtimin e ka, si kështë me konë hadithi pejgamberit sadalësum nga se nuk paramendohet që sahabiju me folë pa dije, e kur bëhet fjallë që ka folë me dije, ku e ka marrë këtë dije? Tek pejgamberi alaihi salatu wasalam. Andaj, trajtimi i kësa i thënje është trajtim, si kështë me qenë hadithi pejgamberit sadalësum nga se. Dhe kjo është e qartë, se Buhari ka përmen këtë ka ditë të dëmohon, bëmirësia ndaj prindve pas vdekjes. Nga bëmirësit më të mëdhaja është, qysh ka qenë bëmirësia më dhe më kujdes për fenë e ti këtu, e për udhëzimin e ti këtu, më kujdes dhe për gjendje ti që ka në herët. Qysh i ka punë të tjepër, gjendje që ka për. Andaj prindje nuk mush me që të ashtë piktujt para, atje. Dhe syvim para dhe atje. A mush me që? S'mush me që. Për mush me që i stikfar. Me kërku falje, si kurse, për shambull, gjithë namaz themi, Rabbi këfir li, wa, li vali ideje. O, Zot, më fal mua dhe prind të mi. Me po istikfar, me kërku falje. Kjo istikfar shkon. Përndaj të ndërëzër, këtu Bukhariu Rahimullah ka përmen disa hadithe që realisht plasën për këtë qështje. Dhe nuk e kalon këtë pun të hapur. Nga se ka mas pajtim të djetarët, se a i shkojnë të vdekurit vetëm veprat e përmendur në hadith apo është qështje apur gjdo vepre mirë i shkojnë prindit. Këtë diskutim të këdjetarët që dy mendimit janë të fuqeshme të argumentume dhe të pranuara për të aresht. Mirë, po Bukhariu Rahimullah të kënë asoj pale që fletë se veprat që janë përmend hadithë istikfari për shambull ose sadakaja që do të vije janë ato që prindrit ose i vdekurin përzi përfiton për tyne. Ndërsa vepet e tjera, për shembull, që nuk janë përmend hadithe, sipas kësaj kategorie të ulemave, nuk përfitojnë, nga se nuk ka ardhë e përmend në hadith. Disa thonë ju, masi është përmend kjo ajo, domthonë ja me kuptu se dera është e hapur e shkon. Më rëndësia është që njëri me kontribuo për në tij, me po hajr. E në veçantë me ato vepra që realisht është përmen për tu në hadith e pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Thot Muhammed ibn Sirini, ka qenë nga djetarët e njohër të maj, thot, kuna inde Ebi Hurera, prap Ebu Hurera. Kemi qenë të Ebu Hurera, radiallahu ta'ala anhu. A i tha, Ebu Hurera tha, Allah më gëfir li Ebi Hurera, wali ummi, wali menis të dhëfëra lahuma. O Zot,
falja e buhorerës dhe nonës e buhorerës dhe falja o Zotë të gjithë atyre që lutën për ta dy. Atëherë thotë Muhammed ibn Sirin, fe nahnu nastaghfiru lahuma, ne kërkojmë falje tek Allahu për e buhorerën dhe nonë e buhorerës që të futemi në duane e buhorerës. Atëm e buhorerë ku njëri madhë. Andaj, që ka një përshamu të nëzër, këtu e buhorerë ka buhë dua, dhe më honë, për nonë e tjepëm. Ka buhë istikfarë. Një që ka thonë fjallën, e ka buhë dhe praktikën. Dhe kur ka vdekë e buhorerë, kjo djetarë ka buhë istikfarë për te, vazhdimisht, në ka parësishtë bëjmë istikfarë për te. Nga se kërkim fale për e buhorerën, nuk dhe më honë sa i ka buhë në gjënatë madhë o kështë qëfarë. Por robe gjithon i ka bërë që Allahot. Gjithmon ka për çka më kërku falë Allahut dhe para kota. Jo vetëm për mëkat, por për begatin që Allah ta ka, a ka falur sa duhet? A ka qenë mirë njerëz sa duhet? Edhe kjo kërkon kërkim falje. Prandaj ka kërku falë për Ebu Hurajra. Nga afërsia dhe dëshia për Ebu Hurajrin dhe nonën e Ebu Hurajrës. Dhe si e kanë ikë këtë hadith? Si e kanë ikë do më njëra ka ndërtuar me kërku falë për të. Dhe hadithi i fundit që më tepër mbyllëm kët kapitin, don është hadithi i njohur, hadithi Ebu Hurajrës, praf, radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thonë se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, idha matë l'abdu in kata anhu ameluhu illa min thelath, kur të vdes njeri ju, ndërpritën punë të mira, s'ka mund si mu dek njeri, kletoria më shenjë të më, përveç në tri raste, sadaqatun jariya, do më thonë, nëse njeri ju ka bo një sadak rrjedhse, e o ilmin ju në tëfe u bihi, kalon diturit që njerës përfitojnë me te, pas vdekës e ti, e u aladun salihun jetë ula, apo kalon pas vetës një fmi të mirë që lutët për te. Këtu e në ti raste, kur njeriut imbetet gjirologaria hapur, a i ka vdek në këndu një, a i zvepran mu, a i sfryman mu, a i sjetan mu, mirë po, shpërblimet i shkujnë si me këndu një. Kur e në këtu raste, e kaluni sadak rrjedhse. Çka është sadak rrjedhse? Kemi sadak që nuk ka rrjedhse. Për shembull, apo i nimon një njerëz. Ai përfiton, për shembull, apo i ka dhënë bukë më ngër dikujt sot. Sadakor. Po më në dikujt pi fukarava, se njëri që s'është fukara nuk ka sadaka. Ai është pasaj nderim edhe respekt. Por sadak është minimumi dikujt që ka nevojë. Dhe a i ka hongër buk, qatë dit, ungi, ka kalu mirë, sadak është. Po arjedh kja jo, se që ty përshëndan, ka hongër buk u kry. Edhe kjo është problem. Por ka disë asa sadaka që arjedhse, e bën njërë një punë të mirë, a i vdes e njerëz vazhdoj me përdor atë punë të mirë e mazdekës ti, në rrugë, në qeshme, gjami, që shumë ma mirë, pëton. Qka do koftë, ka kontribu me di qka dikon. Edhe kontributi ti vazhdojnë që të përdorat në dobit muslimanve, ati shkon se vapi. Një dije e kalon, një dije e kalon, caktuar, një këshill e kalon, një porosi, një libër, mësim e kalon, edhe ka vdek. Shikoj për shkakun të vëllazër. Na, po flasim për Ebu Hurajrën. Ebu Hurajra ka vdek që 1400 vjet. Që 14 shekuj vdek Ebu Hurajra. I shkon se vapi, alo. Alo, i shkon se vapi. Pse? Se kjo dije që po flasim për të ardhmën, dije që ka përcjell Ebu Hurajra. Sa është më rëndësi për cilë e dijes? Sa është më rëndësi? Me për cilë di, me lonë fjallët mira, me lonë këshila, porosi njerë që u dhëzohën e ndryqonë ma dije. Edhe ka thonë e treta, e kalon një fmi të hajrit që lutët për te. Një fmi që edhe s'ka thonë, kalon një fmi që lutët për te, jo. Waledun Salih, ka thonë një fmi mirë, doonë një fmi që e ka eduku, një fmi që është kujdes për te, një fmi që e ka mësu. Edhe pse disa djetarë kanë thonë, nëse prindje në të fëmijën e mirë mas vetës, u lutë për të fëmiju i tje, po nuk u lutë, prindje shkoj se opet. Nëse prindje ka qenë sebep, që ti me besu në Allahun, ti me falë namazin, ti me lezu Kuranin, është kujdes për këtë pjesë, krejt që ka të bënd të njëtën tonë nga punë të mira, që të kam su prindje, të kanë zitë, të ka uzu, shkojnë se opet. Shkojnë se opet. Mirë, po pse ka ardoja këtu? Vedisim për prindin, vedisim për fëmijën, qëra? Ashtë e vërtet që prindin ka mësu, edhe tjetin që i shkujnë se vapët, ama
prap se prap, kujdesu, lutë për ta, bo dua për ta. Lutë, Allahun Gjellewala, nuk pa me arru. Pra ne i ka thonë djetarët, prej treguazve se një njëri e ka formulu donë që shduhet, i ka punë mirë me donë që shduhet, një njëri është prezence e prindrëve në duatë e ti jepët. Dëmonë, sa ma shpesh janë prezent prindrit në duatë e tua, është treguaz më i qartë e më i drejtë se ti po dërmë bu doa. Sa ma rallë përmendën prindin doa, i bjenë që ti dëmonë, formulimi e doas nuk e kënë regullëve. Që e kam përmenë prezencën e prindrëve në duas si një treguazi, duas përmbajtësore, duas së duhurave. Edhe qenë kanë të nësëmëtive që të lezoj si shpejt, hadith Ibn Abbasit, radiallahu ta'ala, që li ka thonë, se ka arë një të pejgamberi s.a.s. i ka thonë, oj dërguri Allahot, nëna ime ka vdek. Tamam? Kapitull që përshonë, nëna ime ka vdek. Ska porosit kur gjë. Nëse unë e jepi sadak për te, a ka dobija e pesaj? Shumë e qartë. Prindrit, kur të qoftë, të vdekur, janë tash më në një dimenzion tjetër, në asdim që ka bota atje. A ma edin pejgamberi, asë me shpallë, se Allah i kalzan. Nën e këti ka vdek, aja s'ka thonë që i birë jam, kur desune, ndo lapë që të i kom njën një 50 euro, jep sa doak fukareve për mua pënë. Kështu dhe të është diqka tjetër, për kjo s'kallon porosi, s'kallon vas tjetë për këtë punë. Po une po kom qef, ne emën nënës tem, babës tem, me dhonë sa doak, a ka dobi për këtë? Ka thonë pejgamberin, po. E kjo është argument se prindi përfiton nga duaja, nga kërkim falja, nga sadakaja, si kurse përmenum, këtu e argumentit qarta, edhe nga ato që i përmenum që i len vetë, sadaka rrjedhë se edhe diturija shëndosh. Përndaj, kjo është një kapitull shumë rëndësishëm në rrëzër që ka të bëjme, prindit që kanë vdekë, kanë dalë në botë djetërë. Edhe si duhet me vazhdu bamirësia dhe respekti i fëmijëve ndaj prindërve që kanë ndruar jetën. Gjithë shka që ka mundësi me bo, për ta duhet me bo. Nga se të vëzër, mos harrojmë, kur gjë nuk është ndihme në dunja për prindin, vallaj që ka ndihme për të nahirat. Kur gjë? Dunja me i dhonë me hongër, me pi, me shetit, me qune për vene ndryshme, me nerue, kretjën këtu, kretjën këtë në regullë. Mirë po edhe pa to jetën, edhe pa to kalem. Ama kur kalem pragun atje, s'ka mundësi të mu këthy, e kalon një argat vetin këtu s'ka ma mirë, atëm. I cili bëndua për te, jep sadaka, pëse ju nëse ka mundësi, prindin se s'ka bo haqë, ja pagun haqën, për dikën me bo haqë, bënd vetë haqë për prindin, mas mire kja, pëtën. Ose format tjera të adhurime që përfiton prindin, është me dërët nga pamirësit më të mira, dhe nga kujdesi më i mirë që mundet fëmiu me bë për prindin e tij. Allahu na vëdësoft për këto vlera, për këto vepra, na mundson që sa i kemi gjallë të respektojmë të kujdesin për ta në mënyrë më të mirë të mundshme. Nga sa është të kevojnë në dobin ton, jo në dobin e tyre. E kur vdesin, Allahu i mëshiroft ata që kanë vdekur, Allahu i mëshiroft, u afalt mëkatet e na bashkoft Allahu në xhenet me ta. E me Ebu Hurerën, nga se na e dojnë Ebu Hurerën, e nonën Ebu Hurerës, e kërkojmë që Allah t'ja falë Ebu Hurerës, e nonës Ebu Hurerës, edhe neve me ta bashkë, e t'jemi zbashku me këta burat maj, edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mësuesin e njerëzimit, e mësuesin e Ebu Hurerës e gjithve neve. Kaq për këtë kaptin, Zoti ju shpërbleft, sallallahu ala Muhammedu ala alihi wa sahbihi wasallam, taslimen katheeran.